de Bob, am uite. Ce cadar. Atenieri, au luvă. Asad nu uite mejet puna? Ia greu. Asad sunu și de Boba? Kes rup lovi me kakrejt. Ku ku për njeve shaka na bombe? Për djoli, hem? Ja, s'kesh të kurdion. Ja. Që? E dhe desha që? Keni lirë shiher? Nese ti djoli hem ti majovit. Që kjo, ti vetë keni lirë shiher. Rasu tash. Po, vëlla, kom lypë, po s'kom lypë veqëna. Po? Se a ordhe dhe gruja vlotar me gjithë vlatonin para neve në shehër. E une ti vish një djolje, kena e milion në katër në malë atje, a? Një me mëri? A pas ke full ti me grune vlauta? Po, vëlla, kom full. U shehke, vëlla, se hasta pas ka mu shkryt me orqe, kërët e rëmqe, tash? Po, vëlla, më fafon u knaqëm. Shakaj me po, tash? Sa dje dite me lume atje. Silu, shtilu, nga e shama skjerëve, ku është të bëjtje e sop, këtë që të punë vëqë me jo. Pa, Bob. Pa, shka në Bob se e ke qitë plisin. Bob, i ka dojnë ku haktina. Po? Kur dhina ta me të ble, nuk dojnë me fy plisin është ta. Pse hati në dikusho plisi. Plisi është simbol i mëshme i lerve. Po, pa, shatë zotë. Nga më t'i bu, këtu du t'me koni gjindë shumë, i me shumë edhe jo veç drejtë, këtu du t'me bu mashtri me drelina. Pa, dhe pa. Ndryshe më prishte nuk shkën. Kuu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 u
që dikush kështu asë në punë nuk të merë. Ti esha si jeki kërë. Pse? Do ti esha të mija mi kalo 4 gjyshi. 4 gjyshi tem, ja kalo 3 gjyshi, 3 gjyshi ja kalo 2 gjyshi, 2 gjyshi ja kalo 1 gjyshi, 1 gjyshi ja kalo babes tem, babes tem ja kalo un, e unë tani ja kalo drenit, e... Po, po, që e të vuj palidhe? E hetrova, ama van po e hetrova, ne e palidhe të vuj. Po, e djo lëmë se i një lopë me u. Pa lirë, një ki. Pjetë e lise, mëse po të modë, hajte lise, po hajte, hajte lise. Po, po, ko, leka, leka të rajyshin, po, a kina i plan një qka me bërë se dhe që mune. Pra shë, zëgote, na, gru, do të me bërë një qka. Ti që të një me e që më bërë. Ne, ideja të rajyshin. Hej, a të kujtuhet kër jena martu ti gru? Po, vëlla, më kujtuhet. Fëtë nuk më ke pas dasht, bili his me sysëm shërshe. Bili patahone që më së dukësha dil për gjohë me atje, ti duket bërë rëhas. A më rëhas? Po, vëlla, mora. E, kështë nali? Ti s'mujte, vëlla, po... Kështë? Patkoni më nali. Ha? Po, falë, mëri, patkoni, bre. Që delem, që ti të lezër që atje? Qëre ti gru, patkoni më kallon një ide të mirë. A mërë vesh, me patkoni në mujna me realizu këtu në Prishtinë do ideja edhe më rënu si bedë, për shambull. Bravo të kofë. A o ploni mirë? Shumë i mirë. Po veqë e që po të thamë? Besa, ti din? Ja, besa, bes. Se ta naj me kush e prish plonin, ti din? Patkonin. Qa ashtu pravo. E, tjo vjen, kje punu kry, hajde, me maurue plonin tem shumë të mirë, ma dhe im plan. Hajde, 3-4 rrëf plonin. 3-4 rrëf plonin. Gru, hajde veshu, bënu si gaspuqe, edhe në tishat edhe planin veprim. Hajde ullem ti qytëris dhe poshkatur. Hajde ullem. Hajde planin veprim. Hajde planin veprim. Bërëm! Tunga tjeta kur razi? Tunga tjeta mirë. Qërshje? A?
pa, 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 pa. Qure, për furën tonë po flitet edhe atje tek tjetri në qendër. Po interesant që është paske, ti edhe ftyrën e paske si furragji. Bravo, edhe tek tjetri nuk është. Foca, për shembull, kundra gjia duhet me pos pak ftyrë si të kundrës. Ai i amortizera vizira më zjetë me pos edhe ftyrë si gonjë, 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 gonjë. Ha, pa, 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 kvalitet e kini buken. Bravo të kuft. Po që kam dhe pon, dhe shmetin të japon. He, he, kam dhe pon, orda. Qëre, unë e morë tash pejtë petreshti zene i pikatë unë i këtu, sene e unë kom u gjithë mirë, po që ta që të vidim thash një tribu. Tribu, ka, a, meni, ha, pa, një tribu, ke, po, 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 po. Ta një nga i ti ma shumë e... Pikatunit, ha? Po, petreshtinëse, petreshtinë, po, po. A, bura të mirë. Po, ti nga shti në zgot, jemi muja, dë, a, tre, a, që ashtu, po, e, vërë. E, që urdo? A, pa, pa, bravo. Nocen. Nocen. Po ti nuk e di amurre veç më thash, ati që të fillim pak. Një muja, dë, bubak i edhe 4-5, po bubak i shkur dhe otjo. Aha, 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 ashtë për kuptoj, ti po mdoke të veresi po do. Veresi po. Aja, ja, ja, mohi, ba të veresi nuk muji. A për shreqet petore? Po. Shtrek që një ke unë e gjinën për mas, për porët mija, ja. Ja, o ka dore qëre, unë i morë pej kartonja për kuptën. Po? Ti për të reshti zene din. Po, di. Unë i morë, dhe nuk unë mujtë edhe me net atje. Po, pëse s'ki net atje? Atje buka, voja, zetinje, shka të dur, këtë të në të mirat, pëse ki lymë shë e lartë? Qërë ti mire kje, po grunë tem e mashtron dhe gratë mizjallarëve, aty ndonë ma herë, e pithën grusë tem u knaqën në Balkan atje, edhe në përni me, jenë shku ka i zetë tret kila, lullë dhe mboqë të ati që. Që që pëtëm, ki me nifi për mu kush jam, po ani mu... Po, mos nifësha kur për në shabatumon. Po, furaci, edhe shabatumon, që ato tri bukë ti me dërë tonë e kimi mi dho edhe kimi dho për dëma. O, që shumë të gojnë, hec. Hec? Hec për të gojnë. Ajë që e kime poti. O, kur më të popësha. Mërë e kime më po, edhe kime më afo. Nuk mi dha, Fiz. Nuk mi dha. E tash vjetë shprehi aj ploni që e këna bo. Ajde ti. Hiq, më stani. Hiq, ka të volja, diçka. A po, a pak pa herën pa ojë që të poshtë ashtë që pak manalë, da? Ta, shë atërë ka vimë, ta shumë hëtë se furrazi e mdo këtë qasë t'ibi. Hajtë, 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 hajtë. Kurash të kote. Shka me bu. Qa mërë e ftyrën matë mire pas ke ftyrën se bukën. Shka me bu. Ani, a fëmijet një tre bukë që atër? Tre letë për tyt. Kur në vërë. Hej. Kur në. One qëto bukë kom i marë veresi. Që veresi a fjallë po kona? Veresi. Për një një mujde? Po për 12 muj më sta një. Ja, 12 muj, ja, janë shumë. Vesh një një mujde, edhe ta ne Po e bukur kokë, bre. Veq e shëndan atje Fiza, edhe pa problem, pas një mujtit të t'i krimar. A Fize po të emre, no? Po vala Fiz. Unë e hajdar. E kësafsh, mës jepi shtime s'pa hirit e? Po ku e dite? E dita se unë e kom një për hajdar, shtime shumë burë fort të kom. Po i mirë i këtë. Ku bre, ti e mirë? Po që te kuqe. O, qka me bu? O, zët, o, zët, po ti po që ti paske ma të bukë, ta se qaja bukë. O, zët, ti e, më shkam paska frumë të gojë. Ani, hajdar! Ani, Fiz! Ma s'nja një mujdit, e? O, s'ko nevoj, o, s'ko nevoj me shënu se em në në tonë gjysë natës me më thonë. Sa harra jo? Ani, edhe në moj merë, hajdar. O, Fiz, bre. Ciao! Ti të ne mirë. Kje va? Pa, pa, furrazia? Hajdore. Hajdore? Jem, hajdar furrazia. Hajdore, popo, hajdore, me hajdore pianizm. Nuk ti mire
që një mështuje ku të përpaka. A hinë gjepë dhe në dhe mesha? Po e kishë morë dhe një kilë. Pa shatë se u të shka një që, sa me morë? Po vish një kilë me morë. Një kilë. Një kilë, sot. Një kilë, nesra, që është përpaka. Ej, ti e din, më më të ratu shko. Ja, besa, besa. Besa, besa, se din ti pse, në gjësht, në gjësht. Ja, ja. E ti ju në punën e patkone, të që sa një ty? Pretëm të që të në shkojtja modin e dhe këse, ta një krena kjo i shkojtë. Ani, shkojtë i pari një herë. Ju ma djeta me shkati? Ju ma djeta. Pa, që am garonë sy, kështu që apotek, ha? A është apotek, a mishture? Mishture dhe apotek. A, bra. A, është mojnë si për në apotek. A, besa që jojmi për qitë fa mishture tonë o shkolla atje për të goti, hy, ha? Va, va, tha dhe nisi që keni ju pashtet nuk kanë botë. Mirë, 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 nese, qa deshte, urdo? Deshte në një kirmesh, po qësh me thonë atin me morë, po? E nga shtë i vjetë gjitha të rëtë ditë, kështë të gjërbi, jëzvi e me e mojsh. Qa për borë, vi, jëzvi, qa? Me shkëru e të ti paguin ma? Qa me shkëru e? Po, me mujtë të qyrë masan me e këtë një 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 Pa qëfar veresi e bre burë, mishi veresi. Ku ke pati, me kone i bukë? Hajde, qërë është duat për shërë, që apë është ke unë? Ty me ndi, letë zërë se nuk dime, nuk dime. Zena? Shkollë kur? Nderë gjdo kujtë veresi as kujtë. Qërë ti, mish, mish di. Po? Ja, po e në në diqyë, hajti më stani në nësene, po ti ka dhe muë qëfar mish në kene. A mish, kena mish vizit, mish ljopës, mish tull, me eshna, biftek, ramstek, bile edhe sugjo kjena. Sugjo. Po, edhe shumë të mirë bide. Allah i lase, se unë e fërte për dore, a keni si tru? Tru? Pa. Tru kemë bide të dore s'por, edhe ato të kaot. Ha, të kaot? Pa. Pa, shatë zot, e kumë ditë. Qa ke di bre? E kumë ditë që keni tru të kaot. Me ku e dite, që është e se? E dita se, ku e gjapi për gjonë kaot? Si, Jo, kjo, kompliment? Kompliment? Po, se me qatë zëje që mirësh, du t'bi përngjoj që asoj, për shatë. Dhe me pune, bi përngjoj kohë. Ka qatë. Dallu, edhe veresi, edhe po më vendëm, bi përngjoj kohë. A ti shka? Jash. Jere, e, që që për thëmë? Jash për thëmë me njerë. Jere, Mure jashtë provi, që që pëtëm ti? A, që pëtëm ti? Ki mu ma pru mishin të shpija, edhe shka u ma kjezja, vetë ki me pjekë. Po, a? Pa? Po, po, hajtë ti? Yes! Hajtë, hajtë? Pe! Hajtë se shefi? Edhe vetë ki ma pjekë. Trumë? Pe, njo, ku i kjezë. Kaotë ti, trumë të kaotë. Yes! Jo, bre, fritë nuk ma vapë, e ti shë që zme e po që? Hajde, e smala, e bili bili goti kem që ti star push. Hajde, që qëllë ndreqë, moj, ti stakë ndreqë. Hajde, kitë kromon e ti, bre. E që shtu duhet e sëve? Pleoni jam rëzhi, jam të i bone jëme. Mirë dita, o, mirë zhi. Mirë dita, o, i bukuri. Urnoni. Po ta me marë një kilë mesh. Qëfar mishë po të një? Po cilësh ma e mire? Mish bici, taze e kilë, si kur ti. Taze unë e pove që dhe ti bëll i bukur të këke. Faleminderit, në kompliment. A një, ma e një kilë? Një kilë që e me njerë. Që, urdoni? Le, mëse matë! Pse që o boj, bukuri? Po, në veresi do është ta me marë mishë. A përshka kësojnë e kje? Kjo nuk vle për ty. Kjo është për dhe tijës. A po, a? Jo, jo. A një pro, a kisha mujtën e marë? Për shdo të dytë ditë me marë ka një kivë. Mishë e më pëtë mujtë anë me t'i pagu. Më jo, gjdo të dytë ditë, po gjdo të ditë për ty, dherë është e hapër. Që ta mesh, a është i vicit? I vicit edhe shumë taze, bile. Uh, si zemre e vicit e këke. Faleminderit, më falë që kom diçka special për ty. Hajti qyra. Besoni, për vetje ku më bon jetë me që u shpi, por na foka që për të akor të këtoj kjetë bakshish për i mi, urna. Uh, sa ma kona mu su gjuke. Qumë, ha? Vala, pa. Edhe shumë i mirë. Misha gjitë.
Ditën e mirë. Që përsa plan për, për ma vën, plan. Shka bune? Qe, që shmire të veresia. Qe, një kizë mesh. O, sa mirë, sa mirë. Shto është do së gjup. Së gjup se? Po na se kena gjupa. Po ty basi nëse gjupa vet ma dha. Ta dha vet? Po. Ani misha që i ani, së gjupki ta dha vet. O, edhe kë? Aj, ti se ka... A, ishe djek së gjupki? Jeste, hajt se ka me kërkuaj, e dim ti shka. Su gjukki në jetë. Allo? Ha? A ma gjete qatë Nokia? Që një mjarë? Po së probleme një mjarë veç gjema. Let jetë 17 që, këqërja për masa ty. Ha? Haj, kalëzëm të njëve njerë. Haj. Boba ma dhejn plan, une ma dhejn ideja, me Nokia. 20.000 euro. Oste kjo vet. O le bërë se supo në uvi që thash. Kako t'ja shumë sani, po t'i shumë tu, ke t'i shumë në tani mas t'ja një mundve na i nëresim tu sani. E, që bërë të? Shkruda? Mi shkru, ja, ke mi shkru regjistrua, tu s'ko me regjistrua, të këtonë. Ka pe një letë shkruj tu, krejt, edhe tani mas t'ja një mundve na i nëresim tu e sopë, da ti? Kja shte. Në me lapë, se po pi shkruj në kompjuter? A pi shkruj t'i veresia, jo? Par veresia i ka pi këthaj sani në përvenat vetë. Ka mi këthuj, bre. Mune që tu mi këthuj, atje kur keq. Mune mui me shkruj, i që pëtëm ti? A pi pagun, a pi shkruajt e veresia, jë? A të dhe kollit, hëp! Një me? Mirë, ty që pëthëm. Ti shetës, a? Shetës ka përë? Shetës. Po, po, që si shetës i kusë ku përë? Që tu është kajnë komplet, dhura jote, kom i mi prumë atje në shpimuë. Mojnë me që pëthëm. Jashtë, hëp! Hajt, hëp! Edhe, që që pëthëm? Kur gjëm? Hajt. Pa, pa, pa.
Marshiro, ec! Oj, që vite! Dhe kështë të matë të po që tash! Te? Po ne bukurosh jam e që dhe te ka këtë ashtë. Po po, ti me e bukur pak. Qka po bëna të? Që e pi logaritit. Jo, jo, unë i morë për esimi morë. O, s'ka problem për të joj bukuroshe, këtë vi va freshe për ty e jepin. Jo, fal, jo, po pas një mujë ti vi pare. O, s'ka problem për të joj bukuroshe. Hajnë që të me kese tash. Po, më në me njerë për ty, a? A, të bukurosh, e. Për ty kese, vona. Alo, a orda? E, mirë, hajë që si ti kryu në dhe transakcionet a një këthi re e t'i loni njëve. Hajë që s'po këtë zëjfort në full, edhe merë bobë, hajë që t'irë, hajë, hajë. Hajë, e? A mujtë? Që e djolja? Hupa! Bo? Që e djolja? Që e djolja që t'i apë? Ha? Që tu i ka pru ploni, ja? E, kjo është e ploni jem? Po, e rezhia e në vestome. Të qëkollatë një një. U, këti njerën pas ka hu prethi dorës. A, të bu qakvalidhje. Qërë qakvalidhje, kam kujtë e pika 3 gjyshës, 1 gjyshës, 2 gjyshës, 3 gjyshës. Të qërë, për ti hajgore për bërë me mua? E ti me teshët e tua që bëshë hajgore me mua me djollë? Ne, se të haqë, s'ko gori, për të shka. Hajde, merë, merë, kapi këtu, kapi e që nga përshitë të zë Që në t'i shka me ongër? Hajde, bërën t'i shka në ti. O gjerë djem, apo të sutë gjuk, apo të t'akshti. Kusht të t'akshti? Që shkajti kur, kusht, kura, mu po më sutë t'akum shtir? Kusht t'akshti, shkajti? Po, ti vetë të t'akshti. Po, qa pash? Kusht t'akshti, ti dhe apo të t'akshti, kusht t'akshti? Mërë më sërë palit, pashti, pjo djem. Jo me që në sutë gjuk shfar pashti. Qa, që më shtir? Kështë të kapështinit, bom thash plonë, bom thash përse. Uve, t'jo t'jem kapështinit i dollë të që si po kërë. Prishtina? Po, shazë, zhërë të po. Nëllë, që pas ka drumë sa dorë. Ka të zëmë ti sa mi morë? Po një 7-8 metra që është. 7-8? Po, mu si merë një ma, po të thota mere. Pse? Se gjunabrë këtë dur, jashtë mira më marrë dhe dur. Ja, kam i mërë thota, mire, kjeti. Hitë më stanin, rriti që të pritëm më ushë, anë me... Ane, shtu po të presëm. Hajde, të tonë ere. Hajde. Nuk e tjetë oqë? Tonë e tjetë. Qështë je ku je? Allaha, zona e shneshtë. A je mirë? Mirë, qështë je që je? Po mirë ti oqë, drunta e në toze. Qësh marë taze, po ti s'po di ke shka e në drunt. Drunt taze nuk lezen. Mi me a? Po, valoj. Pa t'ja ke po, ku shkën me bletë, shka i prekë, sene, a jenë taze, a jo, ti. Ti s'po s'ke lidhje? Unë s'kom lidhje, qërë drunt. Janë terne ardë, thota, po i me i dushk lezen tu. A, mirë. Unë e kesh interesu mi morë një 7-8 metra. 7-8 metra? Po. E bash mirë, se 8 metra i kom kam jenë të narkume. Mirë. E... Mi interesoj, shmimi ka sot? Po, ka 45. 45? Po. Mirë, mirë, tamon, tamon, ja, ja, ti meritekan. Po, qëre, ti, oqë, po ore t'je njës me ora, u këten. E, atë t'ash vinë frikë, t'ash avanojnë një mujë, dy mujë, bova kje dhe tre, anë e këne vinë tu, e une një mojë drunë, dyqyën, si ko mundësi, ma dhja dy tre mujëve, veresi. Veresi drunë ta, ja s'ka shonës, veresi nuk ja. Se bre? Veq me parë ndorë. Po i pasha koroni një një... Ma zbo be koronin. Nësë po të njo që je rëndës, edhe rëndë, edhe bën be rëndë shumë koronin. Një me a? Po, vëndohi. Rëndë, po. Edhe une që që pëthëm. Ha?
Balkum po gjenë që i shesin drun, veç që si njeri ma të poshtër, une nuk un po kur që ti. Unë i poshtëra? Pa. Me drun të minja i poshtëra? Pa, e bashkëra. Pa i valohi dhe ma rënëse, ma dhe juze, ma të poshtëse, ty s'kum po kur. Mi mea? Po. Qërë bravo shka pëtham. Mojnë men. Shka? Ti vetë. Kimi marr kamionin. Po. Me qëtë drun, kimi a ordë në bërë, kimi mi palu, po vakije dhe kimi mi sharrit. Una? Pa. Janë ti prusha në bërtonin, halal të koshin as një pore mas majhë. Mi mea? Po. Vala bre, njëri poshtër koke. Edhe qëre s'ka për tha mojnë? E, shka për më thonë. Ti për lypshe? Shka për lypshe, ha? Për lypshe, një gjykim qaj. Aha, një gjykim qaj. Ah, pa, pa. Ha, ti njëri. Ha, ti njëri, kur gjëheq. Qërja borkin lull, së kur mi pas përbi dy bastona. Dy bastona? Po, edhe këtu më fshin i marish i jeger, e rujo. Qërë, jo që une, edhe nuk kom besë në dy. Po ish një farë plak, plak, po këtë një farë drejë që isha nej. Ma ti më rujun metodën tënë, ti petin që ishtë. Po, në ti ak në adhon besën, një tjetërit njëre. Le dolin, qëfar e le dolin? Qashtu, hajtje, qashtu, hajtje fiz, bro. Në e drut kismet mi mor, po? E, u fati mi njërës shumë, po, hajtje fiz, hajtje, sukses. E, plakin nga ndreqit, e fiza kom e takojt një unën, kom e të bon, kom e të qitën të paret. A e lodh ogjë? Jo, mërë qëfar të lodhëni, po ku lodhë të ogjë, të i po kësiri njështë. Dru për sheta? Po drun, valaj. A janë thota, heq? Thota arjen. Qështë të sigurën, a? Pa qështë të siti, bash. Valla, dhe ti bol arshik mosh, po të këke. Una? Valla, po. E qështë po të emrin? Fizësh që kam emrin. Fizësh? Valla, fizësh, si ti kërkush. Valla, qështë të jëmë. Ogjë, po të një mor një 10 metra, dru. 10 metra po mërë? Bëq vëresi. E, vëresi? Për një një mujtë të një tibi parët. Pa, a për shek të drungë të në? Krejt t'i fali, se le mu vëresi. U, femna i kardzu mretnit bre. U, së rejimin e ka qitë të paret bota femnur bre. Ha, qësh ka i boni? U, qashtë të fisi, qashtë, që e qitin dy guj. Ha, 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 Katunit nuk përdi me lu, a këta shërit e krezën! Qështë e përtham? Një e bre, unë, qyri. Tu paska që s'paska lidhe me hes për dika, unë e di ti e talent, i ke go bobës. Se di isha vada i bo kremeri gjëllë, vesh mu, kërse përta. Ama dërë? Hajde, hajde, bravo! Jepja, bravo! Me të parën, bravo! U është e kërëner? Hajde! Unë jëm boba i trenit. Hajde, jepja, bravo! Për para! Hajde, shëk trener! Ti,
thash un jam baba i drenit. Po. Eh, fol. Qyre. Kumniçi djalin them fot nuk peshtena djali e mos talent. Po. E lutna mom ka dhush ka punë atu. Ka sa kur ka sa se çon tok bukës. Kur. Sa do të kum largu. Bravo. Jepja. Djali e mos talent se nuk e dia e din ti që baba i ti dhe me unë jam çaj. Po, ku unë më atë? Po, po, ku ke lut? Ku ke lut? Ku lut? Ligën e se po sa vez a shati se e po ku lu golgeterim kom. Çka? Ti golgeter? Po. Po funksi. E zbe shu çar golgeter. Jep ja, bravo. Edhe një. Me një shut jep se 4 gulla. 4 pika i mëshëm. Sa gulla më shumë, çfarë ti ke dhënë? Po shihet, po shihet, po shihet. Vazhdoni djem, bravo. Më mashti djalin, a morë vesh? Çka? Djali më shtije. Se je ty apo pa drejt? Pa drejt? Po kërka sosh me tokë bukës në koshme. Si baba, si djali, po le, shuj e lajkë. Qyre me ti, për të nërë? Po, fol. Unë me shku për shkaj vizje, për thamë. Po. Ki me mëron dy gojë, ki me shti djalin, e unë e ko me tha ju, e ti ki me tha amon. Edhe jo dy pjesë. Unë në dy guja? Po. E bashkë si ta shku me shti, heq. As, njo, as, dy, as, heq. A për nërgosh? Hajtë, atë, i lirje, hajtë. Bravo, vetë parën. Që se arrua me tha, ki më mojtë në men muë. Tu të mojtë jo, mes bre. Dren, vazhdo të lutna. Lo, kolo. Dren, një orë që atë kime ushtru vetë. O mërën vesh? Gjolja, ma veç vetë pas kalion me lujta? Pa, dhe një orë. E zgjolja në të shpia, se e ndrej që me treneri ishtë ashtë si mas plonit bob star. Hajtë shpia. Nona? Po, hajtë shpia. Hajtë. Oh. Hajtë. Mashallah. Mirdita. Si jeni? A jeni ju treneri djali ti? Po, për noni. Me sa jam unë e informu, ba, ju djali ti për këllene me lujtë ku? Për këllene dhe për qësë. Drenen? Jo, jo, drenen. Pa jo besoj në shtesh ti, po adi pak mu zhvillu, adi ushtrime, pak se po, qësë jo. Zoti trener, djali im duhet të luj në loj pa tjetër. Po qëfar none, pas ka një super ligë, uom, premier ligë, ku me që, uom, me golgeter me ku me bo, pe qëfar none, ko pa i, qatje e ko venin, premier ligë. Ai është shumë talent. E di. Jo, dhe po për të talentit do. Edhe ju qenë keni shumë charmant. E, a ko treneri për shpërbimin, me sena dishka. U si jo, do t'a bëj një dark deri në fyt. So, ora. Sonte? So. Në shtëpi ti me në ora 10. O, me që së qenë po presë. Miru pafshim. O, pafshim, dhe zoj. O, pafshim. O, pafshim. A, tre, e tre. O jo, Super League, po në Premier League, o drenë ki me lujtë, o s'ka e mes më stavit që është e më. E lujtë po në dohë këtë burë jam, mi krasu me këta farë brithy, me këta farë zibidi. Mirë dita, zërti Gjukac. Mirë dita. Ky është kriminelli me renome në tërkëmtare. Mirë, ti del prit të dera. Sërë dhe në. Si që është delësh? Drenë. Drenë. Pa ti me shkruj. Bjamri? Kurveleshi. Kurveleshi. A din ti djallësht shka ke bo? Kushe s'kom bo, zoti Gjukac? Ti ke bo krimet rana. Qfar krimet, zoti Gjukac? Vjellje. Me mobil Nokia. E ke thuj kodin e bankës. Pa qfar kodit bankës, mërë pas pa dijo në qa po thua la ile. Edhe po talësh. Dren. Po. A po më trego ku i ke qut kollat? Në Zvicër i kom qu, zoti Gjukac. Në Zvicër, shumë mirë. Po qëfar Zvicër, zoti Gjukac, s'ko morë të hëlla, une? S'ke morë, a? Veç kom lujt me telefon. S'ke lujt. A moj mu dënu shumë, a? A disa është dënimi. Prej 10 dhe në 20 vjetë burg. Ja, ve s'ka ka kur gjë, s'ka ka. A kur gjë, a? Kur gjë, polic! Sërdanë, zoti Gjukac. Mere, që e në paraburgim 72 orë. Sërdanë. Fatime, shkruj. Dren, Kurveleshi, mbahet në paraburgim plot 72 orë, deri në aktgjykimin e ardhshëm. Mirdita, zoti Gjukac. Mirdita, urnoni. Ma keni arrestu djalin, ma keni shtin në burg, edhe keni bo poshtërsi edhe du me ditë minje shkau bo me tonë. Që shëkojeni në djali, zotri? E ko e emnin Dren Kurveleshi. Dren Kurveleshi. Dren Kurveleshi. Ja ku është.
Zotri, djoli jëtë ka bo gabim. E ka thuj kodin e bongës. Me mobil Nokia. Ata mobile, zotri, kushtojnë 30.000 deri në 50.000. 30.000 euro një Nokia? 30.000 deri në 50.000 euro kushton një. O, shëllë gjykat, punë të abini thes. E, që si, po që fajmë ata e në ka 2 euro? Nëse ki birit të une. Ja, gruja ka posë, një, po më duke të nga gjubo, ti që. Ja, shko, shko, shko. Lybet i të gruja. E, mi. Edhe kë, zotri prit, do të dënohet me nenin. Si mbas nenit, dhe si mbas liqit, normal, prej 10 deri në 20 vjetë burë. Qëre ti dhe gjukac, ju jini të korruptum e pa lidhje djoli halosti mi i tërë, a i s'ka bo sen, që qa pjë thëmë. Si ke e kujdes, mos ma bo mu me gish, se dhe ty do shtin burë bashkë me djoli. T'lut në jashtë, jashtë? Edhe mu? Ecë! Ani, pi që qa pëtë thëmë? Qka, urno? Une, muj me protestu rrët dhe bëma ki muj mu koqit! Cili policin? Cili policin? A cilin, aj të regon. Pe që, nuk është nevoja! Për policin për më nëri. T'lut në jashtë! Nese vis! Urno? Që pëtë thëmë, rrëti? Urno, urno! Kurgjo, kurgjo! Mirë, urno, ti, a kime? Kurgjo, ajde në jashtë! Ajde, në ashtë demokratik jem! Ajde! Mirë dita, zoti Gjukac. Mirë dita! Urno një zoj? O, shfar mjekre të mirë e paske të bardhë, si flok të mija. Edhe ti se i paske flok të bukra dhe të bardhë. Po, kri të bardhë jam unë. Urno një që ka muj me kry për juve? Ka marrë për djallin tim, drem kurve leshin. Ha, drem kurve leshin. E po, ishte një burë ma parë. Mu për këtë djaloshin këtu. Po, a ishtë burin. Burin juj? Po. Ishte pak arrogant? Po, është ashtu, por. Nuk ka asgjë për ti. E qka mujoni me kry tash për djallin e ju? Po, të më ndimosh të anëzjet djallin nga policia. A i s'ka bërë asgjë? Êshtë fmi, i mitur. Po, i mitur, s'ka bërë asgjë, po u morë me do mobila. Po, unë, do të kry punë për juve qka është në kompetencat mija. Po ju, zoj, qka do të kry një për mu? Po, a ishtë problemi maj vogël. Dhe unë do të shpërblej ty. Po, urna? Sante do të vini të konë. Në shtëpin time, e di di ku është? E di policia. Do të ashtroj një darkë shumë të mirë. Ta njetën do të amani në mendë. Zoti Gjykac, marrë dhëtë më ordë. Hesht ti, t'largojnë nga puna me njëherë, hesht! Kulle, e mo, kit, hajtë po shkëm për pinë ka një kafe? Ka një kafe, po, së prave, kjo kafe? Unë jem gentleman, po e tashe, pak një farë në zemje, një farë për zhvillimin dhe strukturimin e situatës, që e natyra, se e pak, adaptim. Po qëfar adaptimi u kallë në dilë, hetë se puhim ma shpejt. Dilë dhe dilë, e qërë dilë që po. Ati përse në kështë në shtimë. Dhe atmosferën e disponirën. Lësë! Që, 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 va, drejtë, e, drejtë, va, zamë dhe me shpinë. E që durë? Kushë kjo? Që, që, poshtë, që, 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 mëre. Kjo është qika e tezës Dalipi. Dalipi kon shku Shtutgart, e pi Shtutgordit, ati e ka pos me atë tjetra. Ati e fa zenine, nje. E me zenine ka pas gjutën, e me atë tjetra ka pas bëkton. Pik saj, ta një orë pi Shtutgordit në shtime. Jo, mësë është e shqipitullës, pahiri. Qe vete, qe, a dëne, a dëne më bina. Qe, qe, vesune, qe e ki këto? Të dashur. Dashur, a? Hajtë se të pres në ora 11 në plionin tanë. Në plionin tanë? Qka ke kjo në ora 11? Kush ke kjo? E kjo, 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 qika ta lipit dhe kjo është. Qika ta lipit dhe kjo? Po, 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 po,
Diga dalifit. Ska zbëjrëm, as kur zhjo, sada. A qysh me pa zbëjrëm, fi, sa di 18 ju të mosh mujë, së ujtë e ku qanë his një vite. Ta dalja dhe më bukurër se që, sa di ka orda kike. A, një me po thua. Se burë, se kam të shpia, e sët hajde kanë 7 gjysë që ashtë të? 7 gjysë pikë sa të të të? Ka shtru dorë kënderin burë. Po, zëtë. Vesi, a me e vetri bukë? Po, mërë me një hëtë që të i bukë. Po, në ne. Hajde, bukurësh. Po, hani, bukurëshë. Shtate, gjys. O, më kitë vizat të umët. Ljall, ljall. E ke hangar forën keqësi. Dhe isha s'munët kush mu mashtru. Po, mashtri ka borri, përsej. A dhe dhe fësha vjetëse, dhe se s'ko kushë më ashtranë. Po, a pota qare, s'pota qare mërë purë, se ishe bukër nga në drejtë, kër e poshë, mi mërë me të krejtë. Po, shqyqër bilje ku mërë njumërën e telefonit, ta shë frazën telefonin ato. O, a, me fë. Fë, fë. Fejzësh. Fejzëshi po mduhet? Jes, jam Fejzëshi, po Fizëshi jam. A Fizëshi, a jeti? Po vetë Fizëshi jam. A, po ku je prekallun 2-3 muje, shkoj dim një krejte, pare si janë kërkune, shka u bo kështu? U, a ti i druve je? Po une dhe une Ljale jam telefon. Mërë e lojnë, për nuk ka problem, që sët dakiki ka ardhë. Son të? Son të vëllohi, ka me ta qitë një dorë këfizushi dhej për mi shuk. Ha, për mi shuk? Po tybe. Ani pasha zotat jem ki, e kuran, sa me ardhë, a qysh? A e di drut, kur mi ke prut e shpia jem atë? Po e di. Nora nënd pret Fizëshi. Pasha zotat ju m'ki goglyq. O, aty dhe t'jam. Hajt ditën e mirë, pra. Ljall, ljall. Shtira më mashtru mu. Qa për këshyra të blanë, më ishgji? Po ku pës për këshyra, bajnile? U mush plët, s'ka mu ven ku? Një vizh më hongre, bre! Po hajtë se da da fi sënë të ka me ta bo një dorë dhe i për të gune. Dorë? Dorë, dhe i për të gune. Sa hati? Në ditë. Ku? Ku ashtu ku? Shpitem, a e të për këm shpitën e? Po qysh nuk e di, maj bukuri, po e di valohe për të mirë. E, Ani, unë e erdha me mora dhe një kilë mishë. Qëtë që një kilë? Një po dhe të shkojnë edhe dy vijqa gojnë dhe sështë hitë për ty, që? Sonë të në të të uratë të onë. O, lojë, me sekundë aty më kije. Zharova, pa. Uj, fiz, dren, paniko! Qëre, bazhur. A, drena peshe? Bo, fiz, ku. Shka o që kjo, fiz? Pat ku. Se ku pe den? Nese. Nese, di. Qëre tashna këna me realizu kret plonin, e pat ku, o qështë fiz? Ho. Ha, a shkojnë? Shkojnë. Hajde! Hajde, patkuni! Hajde, hajde! E, fragia! Hajde, hajdar! Fis, shqie! Shqie, aje mirë! Fis. Fis, pasha zotin! E paske shpinë mirë? Hajde, bukurosh, hajde, ullo! Bukurosh, ku.
Son kërkosh të ja? Ja, kërkosh të heq. Mija, mija, O, zëtë, këqyri a foqet, hale foqet e kuqe i paske. Po, këqyri tuat? Ja, ti ki matë mira se buka. O, zëtë, jem. Qërë mërë farë bukuroshe. Manifis? Hajdar, unë po qona dhe bebi dorë. O, s'ko nevoj për dorë ka ty. Po, që ty t'kam për para, qysh? Pane, njerë dorë ka është. Pane, qysh t'ush? Rishnir. Pane, një. So kërkosh, jo? Jo, jo, kërkosh. Ah, një mirë. Hajdar! Hajdar! Që Dorka? Fis? Unë jëmë Dorka. Dorka Fizës, ha? Ja, Dorka e jute, e burri Fizës. Kuku, bre. Ja, s'ka, kuku, hec. Kevi me bomati, kuku. Ja, kiftet, muni kiftet, s'mërshe. Kso i 4-5 huke, shpi djenë, një s'kem. Qure, mësë me zgodë ma shumë. Ti peshen që atë si të ote je. Ti je rrasë dhe këti e friktun probleme. Ti ki me hangër keqë. Po, e kimi di shansë! A peshet që atë dritore që ati? Eh, qërë ti, me shpejtësin tone dhe me vigilencën tone, mund me pështu shpirtin tonë. Ja, ja, metën ta! Et! Shku paska në Brazi! Shku paska në Brazi! Hajde, bom! Hajde, tjollje, fiska! Ja se! Mojte! Shkani të mbume! Fryka një pak, fryka! Čau, kule! Hajde me bismila! Jase! Hajde! Hajde u radise e mërre vize për Stuttgart! Për Stuttgart! A po shkëtash? Hajde kjo një mërë! Hajde, kada ndo, më su brët! Jase! Fry djole, fry! Hajde, mishgjik. Mirë brama, bukuri. Mirë brama. Që, këta mish për ty 3 kg. Bakshish prej me. A, është i vicin? I vicin. Nesë. Alona. Falenderit. Ullu i zemra vicit. Falenderit, bukuri. Zemra vicit, a je und? Jo, jo, s'jo mund. Oh, qka e bëjt o mbëlsirat mira, ngojt shkrihen. A, një masi po thue, që to mbëlsirat mi prahuen. Faleminderit. A, po mbëlsin son të të namët. Opa, basri mishi, bre. Që tatlia? Që kjo tatlija? Tatlija! O, ku jetë truni kaut, hej! Që të vjona, po të kytohem? Po, vëllohen. Ti me post trunin e njëri nuk ishe që to, po ke post kaut e jortu edhe ke zaglavit. Komu të hufija shumë shperë, mirë po të më të adhoni shansë. A te shetë qatritore që ati, a o qirë? Qirë, koga. E, shka ta mërmenja ty, për sa mundesh me dojtë shpet? Për ja, 4-5 sekunda. Po, valoj, 4-5 sekunda. Po. Lë sekundat pa hecim! E, qka po pret, pro? Ku? Ku, ku? Je, fiz, hade mërë si të farëzhigi. Nëve! Ku, paska? Ku? Mishin të hamë që ati. Qish? Moj të ndërë si pak ma mirë nësu. Nësu mirë, nësu se ban banet e kje. Kuku, mere. Kuku, ja, kuku ka vime po mëti. Hajde djoj njëm, thuj 3-4. 3-4. Gjarrë! Kuku, banga! Kale djoj njëm, kale. Gjështë pa! Hajde! Kup, mishagjini, pas ka po si qenjë, he? Ani,
Nimoj, nimoj, kadole.
E kisht t'i jibë, shak i një po? Po, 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 që kam këtë jibë po? E, po, shak në më të qashë. Në një se se t'i me t'koma që t'i. Po, t'i t'ja pra, fëri, fëri! Qashtë? Hajde! Si drunk t'ja dhe! Hajde, fis, hajde. Hajde, fis. Ullu një zotë të trener. Falem derit. A jeni për kohë? Jo, falem derit. Njeri sporti nuk i përdori fort atë. Po, një Coca-Cola. Aj, masë që po veç po njëse s'ton, po. E, po në rejtë. Falem derit. Ajt, fis, bre, ajt. Dhe, fis. Ajt, fis. Që zotë të trener Coca-Cola? Unë jem Coca-Cola Life. Jo, bre. Jo, bre. E shërtener, e shërtja ime, gruja me. E ju? E ju, borri. Mire, mos është edhe pesha që jeshtë e cu, je ros probleme dhe që tu. Jo. Probleme vdekje pruse. Jo. Trener taktika jote e famshme atje, nuk dë pësutut, mëskoj, dë më dështu këj taktika jote, që e ku të pruni taktika jote, po për mës me zgat, a peshe qa dritore qa tje? Po. E, shka ta mërmenja, për sa sekunda mërmësht i me dole atje? Po, dhe mërmenja 3-4 sekunda. 3-4 sekunda? Po, ka dole. Fiz, kur dise? Zgati? Shprim! Po, mërë qush. Nërë! Nërë! Trener, pej penolli, s'kam që me të buja, pa fshojrin. Po s'kam që... Po s'kam që... Po s'kam që... Trener, dje taktikën ti... Në dhe ti, hajde fiz të ashtoj ti 3-4. 3-4! Gjerë! O, none bre! O, kuku! Kuku none? O, none bre! Ka ta që të jesi? O, none bre! None jep, to ekipe i korneri që të jesi. Hajde se none ta qashtu. Ka dole, ka dole rrugi. O, po, pra diva, no, korna, korna! Qashtu, bravo, Gjurien. Hajde. Fiz. Njo, shkaj, një pat ku shkaj, miro! Shkaj edhe njo, shkaj! Hafiz, ku shë tash? Gjukocja. Ku, tash e gjukocja? Ik, pëshë më nërja, ik. Mirë se erdhe, zoti Gjukat. Mirë se u gjeta. Arë si vera, se po të pretë fizat e dera. Hajde, Urna. Urna, ullu një zoti Gjukat. Falënderit. Si jeni, zoti Gjukat, a jeni mirë? Mirë, ju si jeni? Mirë. Darka është gati. Jo, Darka, nuk kam ko. Jam përgut, kam shumë punë. Jo, një kafe pa tjetër duhet t'apini. Mrapa vjesh problemi. E, shumë bukur. Bën një kafe. Një kafe, po. Po si? Që zëtri gjukat s'kafja? Bile ato dhe e kuqe. Bile e kuqe? A për dëmë në e kuqe? A për mje? A për të kujtona, po? Po si jo, po unë ja u këmë liru djallin, njërëm ju bo për hajtë që ja u lirua djallin. Një me, mus ma ki lirue, ja ki liru fizës, grustem. Ju ty, po djalli o juve. Po e joni, po ti unë nuk ma ki liru, po ti ja ki liru fizë, ti ja orë për tjera sene këtu. Aj, mus ja orë të pasene të qia, duke. Jo. Jo? Që, kjo shumë ljeto. Fizë, për shka orë? Për pun të këshia. Hup, gjukat, e mirë, a? Ja për ngërë, qëre dritori atje. E tash, në mojsh me dollë, mirë, mës mojsh me të në ta. I kia fat 3 sekunda. Shumë i dhe, dhe. Sa i ki? Dhe pire dhe një mapak i kije. A që kjo është problemja? Që kjo? E, qa është të pro. E, bire. Ama qëtë. Në! Ku pa shkën zëti gjukac? Nani, moj fiz. Kata, fri fiz. Fri gjodjen. Qati, gjigjit, qashtu. Hajde për nuk goti zëti gjukac e kemi ritu. Gjëraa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 a
kur bre? E, tash, apa ec? Jo këti edhe njo. Ka da gjërem se kjo, a, po kjo dy po do ka. Fry dhe her? Fry dhe të zyka, pak se nash leki ma let. Qa, ashtu, bravo, fali me njës. Hadi po në pot. Gjërë! Që tash që ta vizën? Pa, pa, javam shtambilin. Hajde, ka dole. Ka dole, ka dole. Hajde, ajde, përcilë që atje. Ka dole. Bob, nuk o kry. Kje bre? Sa ote një mëhet? Një mëhet që akolide. Qika dalipit? He, ku mëne me, he, ka me orë? Shtë të dordit, shtë ime, mi nërejsh do, a i nërejshi? Ja, fërte mi hapo, a që ja ku nërejsh e mirë, ku, pa e rejsh be. A shkaj? Shkaj, ka da buknjohet, ma që i ke mirë, shumë nga njo për shtypje. Hajde shpak. E, po, ka dalip pse? Plone, plone. A kemë dhonë besën, Bob? Po, mërë po thë hadirak me mundi. Jasko. Hajt, burjem se me të njafshëm ty, shtë e do pak. Bon pak për mu adaptu ma ka dalë me të njafshëm. Ka dalë ka dole. Hajde. Qysh. Qërë të u. Ufa. Aaaaaah. Bërë në trim. Bërë në trim. Aj, gru. Oj. Vesë dhe jenë, mo. Vesë dhe jenë? Pa. Vesh pa. Qysh. A me dole... Jo, ti je june. Se na dush edhe për naj plan tjetër apet. Naj tjetër, a... Hajde, Joljem, hajde mërë. Zoti Gjykac, kanonja 5-6 vit mua në ku. A mi shti veç a veç, a krejt për i herë? Gajret, Zoti Gjykac. Gajret? Krejt në dyjnë. Krejt. Si urnonim. Hajde, ne. Mirë dita. Mirë dita, urna. Urna, që farë halë ki? Ua, kam një farë halë, o zote Gjykac. Unë jëmë shetës i drungëve. Shetës drungë. E erë një gruë një ditatua mi murë dë drungëve resi. Leqës mi pagujti, po më thirë në darkë një natë. E jëmë shku në darkë atu, venë më më darkë, ma halloj pat kugë për masë që tu. Pat kugë? Po, falloj. Aja, djemë në nësoj gruë. Po. Fejzush i dojnë. Fejzush, po. Mirë shumë. Tjetëri? Edhe unë, zëtë një Gjykac, jam furaxhi. Të unë e ka ardhë, ka marë bukë. Më tha hajde të shpia, ta japë një darkë, shkova o mashtrova, të madha një patë ku. A ja din emnin? Po, fizë e ka emnin. Mirë shumë. Tjetëri? Zëtë një Gjykac, një mujtë ditë, ka marë mishë të unë e veresi. Bile së gjukën, bakshishja dhash. Edhe një natë, më thirë në darkë, ufa, që edhe mu po më dhemë, për të konin. Edhe ty fisa, mirë, shumë mirë. Tjetëri? Une, zotni Gjukac, jom treneri futbolit. Erë njo, tre mujdet më luti, mërë ma bedjallin në ekip të parin, të parin e dy qyfshe, në tonë, në kiton, uklje, po më thirë një natë në darkë, shkova, Leqës e hongra dorkën, po e hongra një farë patë ujë për mësë. Aja dhe emri? Po që kur që si e ti, fizi, thëshë. Mirë shumë. Edhe ty fizi, ha? E ti? Edhe në hongra. Patë kullin e veresim? Patë kullin e hongra, edhe në. E pse? Për veresi. Ju muë jeni të mrejt të gjithë. Jo, më të mrejt, jo. Se patkonin nuk jau ka dhonë fiza, po a i lëshkuqë. Ja fiza, vallahi. E tash rënesnu të gjithë e t'ju të regojëni. Ju të gjithë e këni hongër ka një patku. Po.
E unë vetën i kum hongër dë në dy faqet, njën këton edhe njën këton. Se ti dëa? Unë i kum hongër dë. E ju mdo këtë përprit në mja udo dhe kanja, a? E që po besëm nga përrujnë, a përrujnë, a kanja, i? Qëtë ato së gjuka dë pashtetë, dë bukët, hajde, Gjolien. Apo dë së gjuka a të pashtetë. Po shtë të pashtetë. Gjolien. Hajde. Një vesë parë. Në që për qëtë. Shkoj! E, po mi e pro, gru, merre buke këtu pashteta së gjukë, hadi, hadi bona t'i shka, qako! E, do t'i shka më ongër? E, Gjerljen, apo dhe më të përshit së gjukë, apo dhe t'a pashtet? Kushtë të gjukë? Tu të gjithë këndemi mujtë? Hajde, Mire i bëllë pashtet, mire! Hajde t'i kruaj! Që në dishka me ongër? Po Gjerljen, apo dhe me t'i përgjit do së gjok, apo dhe t'a pashtet? Kurta! Allo, e shumë të më kohë! Hajde! Kështë të ka pështetë, bo më thashtë planë... Ua, t'jashtë jem ka pështetë, të ullë të qësi po... U Prishtina? Po, shatë, zhërë të po... Ej... Të bërë një okëtë leve... Një okëtë leve, të të bërë... Kito? He, qa të vro? Të doshë... He, vro, vëshet të doshë... Të doshë... Kështë doshë? Po, një besu... Jo, të bërë... Në bërë bërë... Qika e Dalipit e dalë në Shtutgat, shpe Shtutgat ja dalë shtime, në shtimi ka ndrejt dhe kumjet e shtimit. Shtime në e gjithat, qika Dalipit? E shumë loga, tje nërnjim dhe shtimit. Në mëjsh me ka përcy, qatë prez... Edhe në dritore. Ma hile në mëjshin, pa hajt njerë ka pa njërt, njërt, bërma vishka pa njërt, hajt qërt, njërt, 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 hajt pak ma shumë, jas, ka ka kërgjë, hajt, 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 he, he, ja t'i zërë, njës për jas, ja t'i zërë për jas, Ma ka dalë, se një mesë këtë ka bërë, s'pas kanë fajatë, hajtë? No, ma ka dalë. Ma ka dalë? Po, he he. Gjëre,